Një 23 vjeqar me inicialet FK nga daj që u arrestua nga oficerët e policisë gjysore të komisariatit të shkodrës pasi i kanosi një puno njës policie. Këj fundit kishtë ndërtuar një objekt pale e më përkatse dhe kur ka ndërhyrë policia për të veprimet ka ushtruar dhundaj efektivit në fjalë. Specialistët për etimin e krimeve në Komisariatin e Shkodrës ndaluan 27 vjeqarin me inicialet LN, pasi gjukata e shkallës së par, i ka saktuar masën e sigurisë a resme burg për veprën penale dhumë në familje, një fenomen që po këthejet në shqecim serios gjatë muajve të fundit në qarku në Shkodrës. Po këta specialist, pra në drejtoris vendore të kufirit dhe migracionit, referuan materialet në prokurori ku nisi procedimin e të lirë për shtetasit malazez e bë 33 vjeq dhe më pë 34 vjeq të dy banuës në Tuzë dhe Malit të Zi, pas janë kapur nga punojësit e policisë kufitare në Grabom, duke hyrë në teritorin e Shqipërisë në mënyrë të paliqme. Materialet procedurale për këto raste i kaluan Prokurorisë për veprimet të mëtejshme.